Kreditimi ka dhënë shenjat e lehta për të rritje në muajnë nëntor, por vazhdojnë të rritet me ritmet nga dalta. Si pas të dhënave zyrtare të Bankës së Shqipëris, portofoli kredis për ekonomin arriti në 554.4 miliard lek, me një rritje mujore prej 2.2 miliard lekësh. Më shumë se gjysma e rritjes ka ardhur nga kreditimi për ndërmarrjet publike, ku nënkuptohet kryesisht korporata elektroenergjetike shqiptare, që vazhdoi huamarrjen për të importuar energji. Në rritje më të lehtë ishte kreditimi për sipërmarrjet private dhe për individet. Ritmet e rritjes vjetore ngelen gjithsesi të ulta dhe në fundën nëntorit ishin rreth 4%. Kjo është rritja më e ngadalt e kreditimit që regjistrohet në 10 vitet e fundit. Kërkesa e dobët dhe oferta e shtrënguar e kanë frenuar ndjeshëm kreditimin, dhe duket e vështirë që kjo tendencë të ndryshojë në mungesë të përmirësimeve domethënse të ekonomisë reale. Pas shumë muajsh, nëntori solli një rënje të lehtë të totalit të depozitave të sistemit bankar. Sipas Bankës së Shqipërisë, depozitat ranë me 2.7 miliard lekë krahasuar me tetorin. Megjithatë, me bazë vjetore, depozitat ruajnë ritme rritjeje më të larta se kredit, me afro 7%. Muajt e fundit të vitit përgjithsisht karakterizohen nga rritja e shpenzimeve, çka mund të shpjegojë pjesërisht nga dalësimin e depozitave. Megjithatë, për te faktorëve sezonal nuk ka shenja se orientimi publiku drejt kursimit ka ndryshuar. Raporti mes kredive dhe depozitave në sistemin bankar në fundën nëntorit ishte 59.6%, nga 61.2% që ishte një vit më parë. Ky është një tregues i një sistemi bankar likuid dhe që zotron mjaft fonde të lira për të dhënë kredi.